proceset e emërtimit të rrugëve në teritorin e Ferizaj do t'i shtohet një komponent mjaft të rëndësishme falfinancimit për 30.000 eurove nga autoritetin norvegjes për hartografi dhe agjencisë katastrale të Kosovës që për qëllim ka prodhimin dhe instalimin e tabelave të numrave të adresave të shtëpive përgjatë gjithë teritorit të Ferizajt. Me këtë rast kryetari i Ferizajt Agim Aliu priti kryeshefin e agjencisë katastrale të Kosovës Avni Ameti me bashkëpunëtor me çrast të nënshkruan një memorandum bashkëpunimi në funksion të jetësimit të këtij projekti. Kryetari i Ferizajt Agim Aliu tha se kjo përkraja është mëse e mirë sa për qeverisin lokale tash kur është gati në përfundim procesi i rikonceptuar për emërtimin e rrugëve dhe se autoritetet lokale kanë nga dëshmërinë e plotë që ta zbatojnë një nisë të tillë në dobi të përmbushjes së njërin nga kriteret mjaft të rëndësishme integruese që është sistemi i adresave. Ai falenderoi mish norvegjez dhe agjencinë katastrale të Kosovës për mbështetjen në këtë pikë dhe për zgjedhjen e Ferizajt për ta implementuar një projekt të tillë. Në anën tjetër, mysafirët shprehen vlerësimin për gatishmërinë e qeverisjes lokale në zbatimin e këtij projekti që çon në unifikimin e sistemit të adresave në gjithë Republikën e Kosovës. Komuna e Ferizajt ka marrë të gjitha obligimet që rrjedhin nga ky memorandum i nënshkruar sot dhe së shpejti do të nisë zbatimin e praktik i projeksioneve në kuadër të kësaj nisme.